kartuar mazën të falim, atëherë ku me zjedhi mamën, këtë zjedhi për ma. Zjedhet për ma, aj që është me diqëm, aj që të zëmë më mirë kuranë, aj që ka më shumë dje e buri rëzë kuranë. Edhe që është ja, është në qimë përgjësi, nuk është si mas dhe dhe thonë dëshirës, nuk këtë gjdo kush i mjëko, aje që ka cëpru profetis sallallahu alaihi sallam, në një hadith të cilin e transmeton Imam Muslimi, ja umul qauma aqrahum li kitabillah. I pri njerëzit ai që ka një uri më shumë rreth librit të Allahut, që njeh Kur'anin më mirë. Fa in kanu fi qira'ati sawa fa'lamhu bis sunnah. Ai qoftë se janë të dy të barabartë me leximin e Kur'anit, atëherë ai që ka më shumë një uri rreth traditës profetit sallallahu alaihi wasallam. E në qovë të se janë të dynën të njëtën gradë, pra, janë njësën në cimin e Koranë, janë njësën një njohin në traditës profetikës, profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, a kërë këtë, fe në kërë fisun në fisëva, fa aqdëmu hum hijra, a që ka në visë, ka dalë më parë, ose ka në migru më parë, në konë kur ka qenë në migrimi nga vlekja në Medina, fe në kërë fi hijra ti fisëva, fa aqdëmu hum sinna, në qoftë se edhe në emigrim, janë njësoj atëra që është më i madh mosh. Ke puna e emigrimit futër, ke puna e emigrimit futër, edhe dalje për kërkimin e dijes. Dalje për kërkimin e dijes. Në qoftë se unë kena dy vete dhe më thonë që ka një uri e mirë, mirë për dikushin për tyre ka darë, ka shku jashtë, ka morë një jashtë. Edhe dikushin tjetër është më mundon ka badisto, jo, ai që ka në visë. Edhe ka dalë është më përpërësorë se ajë që ka qenë mrena veni. Gjithashtu të dhezë ndashëm, gjatë namazit në gjematë duhet me pas parasysh pisa gjona. Edhe ti kemi, ti vejnë menë këne gjonave. E para, pse quhet imam, quhet prirës. Pra, gjemoti kurse si nuk duhet dalë para imamit. Gjemoti, kur sësi nuk duhet me dalë para imamit, në vështë. Pra, gjithmonë, me pas kujdes. Me pa, ku është imamit. Në të ka raste, për shemë, kur ka kalabalik në gjami e këneni, afrohet rrët imamit, me i pas kujdes që, mos me i pas komët para imamit. Dhe mos me qenë trupi jo, si gjemot para trupit imamit. Se ndryshet dhe pa namaz. Kjo ke namazët farz. Ke namazët farz. Ndo është të dikushin mund të shikoj se telebelaja ka i herë qita dhe i gjotë mirë, se shofin rëpë edhe i qatën e matëmushme. Janë dy kanale saudiane, një kanale ka pamje direkt nga qabja, jemë në mazër dhe ka kuron gjatë gjithë kohës, dhe një kanale tjetër, televizim, kontë Arabi Saudite, jemë pamje nga gjamië profetit sallallahu alaihi wasallam 24 orë. Edhe aty jepen gjatë kohës, gjatë kohës njërë jepen hadithet profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe ndërpritë kjo gjatë faljeve të namazit. Po ta shohim keqapja, po ta shohim keqapja. Sidomos në mujin e madhëmshëm të Ramazanit, i gjejmë që njerëzit rinë duke bo të avaf, njerëzit duke u fajt nejë, ata duke bo të avaf a nejë. Edhe mund kjetë edhe safër, mund kjetë edhe safër, aty për para, dhe më tonë kësheshën. Kjo sëpse është në mos sënet. E ka pas, dhe më tonë, nga që është në mos sënet. Mirë po ta dhe shrej, kur tjilët në mazi, farzi, që falet qonë dhe se jacija, dhe një momi dhe falet afër qabës, më të nushme. Ndërpritë të tavafi, ndërpritë të gjithë qka dhe falet i momi para. Kjo për shkak se në mazi farz, nuk vi që tjetë gjëmoti para i momi. Nuk vi që tjetë gjëmoti para i momi. Pra, duhet me pas kujdes të kjo pikë. Gjithashtu dhe si i bëhet halli kur jena kalabali, dikushin është duke u falë në shtëpi, ose nuk ka për shembull, nëse nuk ka xhamia mihrab, kjo quhet mihrab, ky veli imamit. Nuk ka të tjetë xhamia që dalë imamit tjetë më përpara xhamatit. Kalabali ka si i bëhet, atëherë imami mund të falet në një saf me xhamatin, mirëpo është një hap para. Është pak i
sesa ata që e pasajnë ndjekin. Gjithashtu vlezën, edhe që duhet me pas kujdes, duhet me pas shumë kujdes, ashtë se imami është bo që të pasohet, imami është bo që të pasohet. Pra nuk lejohet që ti me bo një levizje në namaz para imamit. Kur t'japi urdhër imami, atëherë bojë edhe të levizje. Kjo rregull, ai është i pari, ai është drejtuesi. Tha Allahu Akbar, thuaj edhe ti Allahu Akbar në namaz. Tha imami Allahu Akbar në rruku, pastaj do thosh edhe ti Allahu Akbar në rruku. Nuk ka herë në njëri, domethënë për shkak të nxitimit, kur është imami në sejdë, ka tha Allahu Akbar, e ngrej kokën shumë. Po sa ka thonë imami Allahu Akbar që më brej nga sejdë e parë. Ose nga një që është mësua të më shpërtar kesën në disa zona, jo vetëm Shqipëri, po edhe në venet e Balkanit, Turqi, në shumë vene, puna në mozit është në minutash, sidomos në mozit të avive i herë, zotë në farë, jena afer Ramazonit, do nërë është si kur me qenë të kebo gara të formula një, gara makinash. Nimozi falet që më rëpullu zemën, më afru ka Allah subhanu wa ta'ala, nuk falet nimozi që më më mburë në qikë, shërë që a mija jonë falet më shpetë si tjela, i falet 20 rekat për 20 minuta, gjithë minuti rekat. Përse ka pas në më një nimozi të një? Dhe ata persona që në mësu duke u falë shpetë, asë dërojnë një që, fare, sa do t'i nëmi Allah vë e kërë, unë grejnë ka se që e parë, bëhet gati me ramë sështë në dhjetë. Apo ku ngrehet për në ku, me ku ngrejt ka rëkuja, tak bët gati më urë. Jo në dhezë. Në qoftë se bëm në vizje para imamit dhe par në mosë. Kur të morë është urdërin. Morë urdërin nga imamit, atëherë boj edhe ti në vizje. Ta boj imamit në vizje, pastaj ta bosh ti si që ma tri në vizje. Dhe kur sësi mos në dalësh para imamit. Pra dhezën me pas kujdes të kjo pi. Se për i që del robi pa namaz, për një që jo, del robi pa namaz. Gjithashtu vlezën, duhet që me qenë, dhe më thamë, në publik, në kalabalik, duhet me qenë në atë mënyrë që të të vijë namazin dy, që ose ta shohësh imamin, ose ta ndigjosh, ose ta shohësh, ose ta ndigjosh, se për ndryshe, unë tërprejnë dhe vizit, dhe qoftë se ti nuk e shqipan nuk e ndigjan nuk. Imamin, kjo është problem. Si zgjidhe, dhe qoftë se është kalabalik u mëth, dhe qoftë se është kalabalik u mëth, atëhere, dikushi që është që arrin të ndigjoj imamin, që arrin të ndigjoj imamin, kur imamin më një veprim, kur thonë Allahu Akbar, ky person që mund tjetë të cakru dhe ka imamin, atëhere në grejtë zonin me të këbirë, thonë imamin Allahu Akbar, të këmbirin e imamit, këj person që të ndigjojnë ata që janë mastijet të rrëti në mënyrë që të vi dhe namazi atyre. Dhe kjo zakonisht ndodhë kur ka kalabalik ma, ose në është të punojnë mikrofonat e këtë, në kohë në sotme, atëherë dikushi e për cilë. Dikushi e për cilë. Gjithashtu vlezën, që të t'vi dhe t'quhet namazin e gjëllot, nuk duhet me pas pëngjes mëllë, dhe më thonë hapsim një disë gjëllatit dhe imamit. Për shemë, imami falet të, a tjetëri falet shumë lërë, duke pas mundësi me lafru në gjami. Nuk po flasim kërë është e mush me zona, dhe aty gjeti dhe natyur, jo. Por se duhet me lafru afri imamit. Në qovë se hapsina është e madhe, mi disë, imamit dhe gjamatiot, atëhere nuk i vijin e mazit. Sepse, që pa puna, imami këtua dhe ti, atje më tonë, kjo nuk është e përstaqme. Vlezën dashën, kërë ishte gjithka afërsisht në mazit në gjamat, do të kalemi e në një kapitull tjetër. Namazi i udhtarit, namazi i udhtarit. Vëlezën,
dashur në gjithë të dinë që jemi udhëtar në këtë dynjë. Jemi udhëtar në këtë dynjë. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që këtë udhëtim në emirëti në kajrë. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në librin e tij famullar, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, wa ma ja'ala 'alaykum fid din min haraj. Dhe nuk ka bo Allahu subhanahu wa ta'ala në thënë e ti lodhe, ose nuk ka bo, nuk i ka vun siklet njerëzi. Allahu subhanahu wa ta'ala në thënë e ti. Pra po ta shohim dhe po ta studim mirë, dhe të gjemë se Allahu subhanahu wa ta'ala ka qenë shumë i mëshirshëm në rëbë të ti, dhe ju a ka dhe hëtësu aty në thënë e tyre shumë në mënyrë që robi kursësi mos të sikletoset, kursësi mos të sikletoset në adhurimin e ti. Ke siklet, je i smun, nuk e mundësi me majtë agjenimin, nuk agjeno. I ke smunjën e ketë përhershme. Atëhere e kompenson me i diqka tjetër. Pra, sa herë që robi të shtohet sikleti, dhe nuk ka mundësi me bo adhurimin, me rahati, atëre i lecohet puna. Nuk ke mundësi me falënozit, nuk qëndro do të nko, për shkak moshës e tjerë, ose së mundikut. Atëre, falu nga gjendje që t'i je. Dhe kemi përmendur këtë gjë, ku kemi folur për namazin fillim, të temat të namazit. Pra, subhanallah, po ta shohim, nuk i ka obligu Allahu subhanahu wa ta'ala në robin ti në ndonjë adhurim për te mundësive, për te takatin ti. Vërtet janë pesë namaze, por se robi nuk rrit duke punu 24 orë, ka nevojë për qetësim. I ka po dhe namazin si obligim që mos futohet, por se ti japi dhe trupin atë rahatin e vetë. Interpret, tak, koha ju desë. Vjen koha i qindis, vjen koha i akshamit, jacis. Ja ka përshkot Allahu subhanahu wa ta'ala robin ti adhurimin, namazin që shtylla, njëra ka shtyllat e besimit, dhe nga adhurimet më kryesore, ja ka përshkot në një mënyrë shumë të mirë robin ti. Dhe kjo është prej mëshirës Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po, ai që e ka provu ja din mirësin, ai që e ka provu ja din mirësin. Robi kur udhëton dhe kur largohet nga veni i tij, atëherë ka udhëtu për i tretë. Ti ose do shkoj me një vend të dashur me nxitim, edhe në qoftë se do të rritet, do falte sunetet, do falte namazin katër rekat, pas 2-3 orësh binte namazin e kindis, do të udhëtet shumë siklet. Mirë po shikoni mëshirën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Në mënyrë që robi i tij mos vdehet në siklet, atëherë i ka bërë dy lehtësime robit gjatë udhëtimit. I ka bërë dy lehtësime, jo vetëm një, po dy. E para i ka shkurtuar namazin. Nga katër i ka bërë dy. Elhamdulillah. Nuk fal katër rekat, po fal dy. Lehtësimi tjetër i ka thonë përzjedhi në bashkim. Jo vetëm që e bashkon namazin, po i ka thonë të përzjedhi. Nda që e bashkon i qinin me ylen në kohën e iles, ose e dhonon ylen që ta falësh me i kindin në kohën e i kindis. Shkon robi, shkon Turqinë Stamot për trekti. Atere, atje veni, ka kohë hape tregu në tërë, mjëllet në filan orë e ka caktume. Dhe levizit do këto dhe për trekti një anë. Në është asë ka mundësi me falë një një kohë së është, është halal. Nuk po thejme për atë që shkome bëjë gjuna, po. Qarë, e vonon, i ka tonë mundësi, ta vonon shullem, e ta falë shumë kohë në i qindis, pra ke i gjithë këtë kohë që ti të levizë është tri shraha. Gjithashtu është në një ullëthim të largët, është duke hetë, tak, erdi kohë, në lojë të buzi, ta shti është kohë e në që ka në shkurtimin dhe në bashkimin e namazit në udhëtim.
Mirë po vlezën të dashën, dhe që duhet me sjaru mirë dhe në pas kujdes. Po cila është distanca që i lejon robit me shkurtu namazin? Nuk do futa na thell në argumentime, mirë po, si pas haditheve të profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe matjeve që kanë bërë djetarët, dhe më thonë përkëthimi i kësaj distanca që kanë përmendur sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam duke tregu distancën, del pa që distanca në të cilën të lejohet ty shkurtimi, është 80 km e sipër. 80 km e sipër. Dhe kjo me argumentet sakta që arta nga profeti sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij të cilët e kanë përmendur. Mirë po një problem që në ke ky koncept nuk është vetëm distanca. Është përmendur nga profeti sallallahu alaihi wasallam që e ka shkurtuar namazin masi ka dalë me Dhil Hulejfa. Dhil Hulejfa është një zonë në Medine, diku ka 10-18 km lartë Medines profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe sipas haditheve të tjera, kur robi kalon ndërtesat e qytetit, largohet nga ndërtesat e qytetit, atëherë shkurton namazin. Mirë po vlezë të dashur, ajo që ka nëtë problematika këtu, ke kjo pikë, është koncepti. Profeti sallallahu alaihi wasallam nuk ka pas për qëllim me shku në Dhil Hulejfa dhe më u kthy në shtëpi. Le ta përkthejmë në gjuhën tonë, nuk ka pas për qëllim me shku në Vore dhe më u kthy në Tiranë. Porse është nis për të shku në Saranë, është nis për të shku në Gjirokastër, edhe e zuni në mazi në Vore. Atëherë këtu ty të lejohet me shkurtu namazin. Kini kujdes dhe më thonë, veni me. Pra, nuk të shkonte ai në Vore dhe do kthente dhe shkurtoj namazin aty. Ke kjo largësi, jo? Është nisur për një udhim të gjatë, dhe sa doli nga Tirana, në Vore e zonë namazin. Atëherë, aty e falë namazin si namaz udhëtarit dhe vazhdo rrugën për ku? Për Saran, Gjirokastër, e gjithë. Në rregull, u nisë për Gjirokastër, zuni namazi, këtë dinë hoxha. E falë namazin 4 rekate, asë nuk e bashkon. Të zuni namazin nga Prag, e falë namazin 4 rekate, nuk e bashkon. Jeni sultar, jeni makinë. Kalove Tiranën, zuni namazin Vore, këtu po, këtu ty të lejohet me shkurtu dhe me bashku namazin. Pse? Sepse ti e nisë për një udhtim të gjatë, një udhtim shkurtër. Në rregull vlezën, pra me pas parasysh, kur robi nisën për një udhtim të gjatë, mbi 80 km, obogati gjitha, mirë po sa doli jashtë Tirane e zua të vakti në mozit, atëhere i lejohe vlajt muslimon që me shkutu dhe me bashku në mozit. Ndryshe jo. Rëndaj këto gjona me pas parasysh, edhe në qenë i qarë. Me pas parasysh dhe në qenë i qarë. Kur jetë nuk ka u falë vetëm, jam falë ato,
jetë u falë vetëm ti, do me falë namazin që të thosh i mirë, atëherë kthehemi te origjina. Dyre ka, ama kur je duke pasu imamin, do të falësh aq rekat sa falë imamin. Falë i vetë imamin, atëherë ngresh ka me të falë edhe dyre ka namaz të ikindis, dhe pastaj vazhdon dhe ndjek udhëtimin, vazhdon dhe ndjek udhëtimin. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që na e bojt qartë fe në ti. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që të na i fali neve gjunahën. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që na begatoj neve në dunja dhe në akhirat. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që në këtë ditë gjuma mos t'i lej asnjonit prej nesh dhe një dua vetëm se ja pranon Allah subhanahu wa ta'ala. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që në këtë ditë gjuma mos t'i lej asnjonit prej nesh në gjuna vetëm se ja ka falë Allah në mandin e vetë. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që kështu si kurse jemi të mledur në këtë ditë gjuma në mledit dhe të në bashkoj Allah neve në akhiret në të flamurin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala duke qenë se është dhe duke u afru muaj madhnushëm i Ramazanit, na bëj neve në këtë muaj madhnushëm prej atyre të cilët e fitojnë xhennetin e Allahut. Vëllezër të dashur, muaj madhnushëm i Ramazanit është duke u afru, le të jetë synimi i çdo njerit prej nesh që ne e sjell me afru i rrotë të ri tek shtëpia e Allahut. Me e drejtu në rrugën e drejt ndër një që ka të diju prej saj. Vlezën të dashëm, sa më shumë me punu, sepse po punon dhe për vetën tate, i duke bo mirë për atë që po munon është të udhëzosh, por se i duke bo mirë dhe vetës tate, se i dashmi Allahut sallallahu alaihi wasallam i thot Aliu të radhiyallahu anhu, la in yahdi Allah bika rajulan khayrun laka min humur an'am lijaza Allah subhanahu wa ta'ala e udhëzon një person për shkakun tat atëherë kjo është më e mirë për ty se sa mirësitë më të mëdha që ka kjo botë dhe në botën në një anë peshorës. Edhe këj person që ti u bonë shka që të udhëzohet, është akoma më mirë se gjithë dynjaja që ka ka në dhe. Pra dhe i vezën, më mënu me punu, me i bo përgatitje vetës, që ta presim në mënyrën më të mirë, mujnë e madhushëm të Ramazanit, se humbja më madhe është pra dhe person që në këtë ditë të nxerë vere, e ma barë më përsh gjithë ditëm, edhe kërë vjen funi, dhe prej Ramazoni, nuk po thejmi më keqë, po të pakëtën nuk ka përfitu gjë. Edhe kjo është humbja më madhe. Pra në të lezën, me pas kujdes, me umuru që të ashtimo përgatim për mujnë e madhushëm të Ramazonin, e lusim Allah subhanahu wa ta'ala që na ndësoj neve, dhe të na e ndësoj neve, dhe gjithë muslimanëve a gjërimin e ti, o sëllë Allah, o sëllë i mëbari ka në Rasulina, o sëllë i mëbari ka në Rasulina,